pre një varqetësie, po kundë falë që janë në presion dhe që janë duke luajtur këtu në sallën e Minatorit. Shihni rezultatin, është një lojë. Një start perfekt i PES në pjesën e dytë. Duhet thënë që Trepça kishte kësi lloj starti në fillim të rregut të parë. Të gjoja edhe njerë, sepse ka hyrë duke që Laseri është përsëri problemi që ka bërë gjyqtarin t'i japë edhe njëherë mundësin për gjuajtjen e lirë. Ja ku të rriqet vretja tani, edhe njëherë. Jefferson do të ketë mundësinë edhe një herë për të dytën. I sakt. Çka bën tifozeria? Jo e mirë. Ja sjell edhe një mundësi tjetër.